Volç, do të vojesh, do shteti se e prishit liqenin me dinamit. Edhe pse peshkimi me dinamit është ndaluar me ligj në vendin tonë, ai vijon i pandërprerë në lumenj dhe liqene. Në liqenin e Kukësit, ky aktivitet i paligjshëm vijon edhe tani që është sezoni i rëshimit të vezëve. Një qytetar ka denoncuar në redaksin tonë masakrën që po i bëhet gjallësave shtazore dhe bimore në këtë liqen. Ai thotë se peshkimi me dinamit vazhdon pandërprerë dhe tani që jemi në stinën e pranverës dhe peshqit lëshojnë vezët për të shumuar. Ai kërkon marrjen e masave të menjëhershme nga autoritetet pasi masakra po shkatëron liqenin. Denoncimi i qytetarit. Masakra që bëhet në liqenin e Kukësit me dinamit, ndërkohë që është edhe sezoni i lëshimit të vezëve tani, vi dytë sapo mi kanë treguar një qytetar i Kukësit.